Të ndëruar të leshikus, mirë se vini në emisionin pa rrotullat që si zakonisht transmitohet çdo të martë dhe me ritransmitim çdo të ajte ora 12:00. Në emisionet tona të kaluara kemi pas musafir të veçantë, kemi pas një intervistë ekskluzive me Rifat Jasharin, i cili foli për aksionet e para dhe ndeshjet e para në mes familjes Jasharaj dhe forcave serbe. Sante kam ftu një musafir të veçantë që për herë të parë do flasmi për një pjesë, për një rrëfim të jetës ti që asnjëherë më parë nuk ka fol për veten e ti. Në vitin 1987, përmes gazetës Svenska Dagbladet dhe Dagens Nyheter, kam pas rastin të polemizoja me ministrin e jashtëm të asoj kohë, Sten Andersson, rreth qëndrimit të Adem Demaçit në për burgjet e ish Jugoslavisë. Titulli i shkrimit ka qenë Pse hesht Evropa për Nelson Mandelën e Evropës për Adem Demaçin. Bota ka kriju me qindra filma rreth Nelson Mandelës. Nelson Mandelës ju ka dhonë një vlerë e jashtëzakonshme, pa dyshim atë vlerë të cilën ai edhe e ka, por që të tjertë e kanë gjetë dhe e kanë qitë në shesh. Ne e përturpin më të madhë, si kombë, si shoqëri, si politikë, si gazetarë, si producent dhe krijus, akoma nuk kemi bërë asë një film të mirëfilt, asë për Adem Demaçin dhe asë për Adem Jasharin. Imbetet kohës dhe të ardhmes që ndërgjigjen tonë dëvram, ta pastrojmë atë ndërgjigje dhe ndoshta të krijojmë ndonjë film për këto dy figura që pa dyshim janë figurat më madhore të paktën për mu si Milaim Zeka të kombit shqiptar. Adem Demaçi është general i gjithë generalve të gjallë dhe të vdekur. Këte e kanë thonë njerëz për parameje, bo që Adem mirë se ke ardhë. Mirë se e gjitha, faleminderit për ftesën. Unë njeriu në talavdrosh do thot me rajt diçka, po nuk thash një diçka të paqen, por e thash një të vërtet shumë të madhe se dhe Adem Jashari, dhe Femila Druvci, edhe unë dhe brezi i gjithë e legales të kemi pas si udhërrefys edhe pse në kanë rejë, në kanë torturu për emrin tanë, për fotografi tua, për romanin tanë Gjarpit e Gjakut. Unë e sonte të kam ftu me folë për një diçka që e kam pos, si themi ne popullorë që brengë në shpirë zhege, kam pos me folë për rrëfimin tanë në jetën tonë në burgë. Më intereson jo angazhimi, po më intereson momente kur të kanë arrestu për herë të parë, ku ke qenë edhe që shëndin njeri u vetën kër arrestuat për herë të parë. Shiko, unë për vetin nuk i përjetoj mirë këto kur më lavdojnë parasysh, edhe kam borç, të tregoj shikuzve të uj, të tregoj gjitha tyre të cilët i shikojnë gjërat vetëm me personalitetet, se ky Ademi që jam unë, me ato vepra që i kam bërë, mrapa meje dhe mrenda meje, gjinet në nënazife, e cila më ka edukuar me frymë kombëtare, me tregimet gjata gjatë natëve të dimnit, sa çka kanë hjek, si kanë ndodhë lufta kur ka hi Serbia e parë, si kanë hik, si kanë ndodhë vrasja babgjyshit Halimit e tjere tjere, me qindra heri ka përsëritu. Edhe ka qenë nonë që im ka thonë, mirë, ne e kemi edhe një nonë. Shfarë tjetër nonë, e kemi nonë në Shqipni, kjo nonë e jote, nonë Nazife, kjo mullet me dekë. Nonë në Shqipni nuk dhe askur, ti ta dishtë që duhet mi u ka pasaj nonë në Shqipni. Te ka thonë një grue analfabete, po me zemër luanesh, edhe me vendije shumë të lartë kombëtare. E kam pasë mësusën vezire, edhe e kam pasë në gjendit keqe shëndetësore tash në Tiranë, i ka 90 vjetë, po lufton me smundje tronë, e cila nuk e ka filluar orën e mësimit pa në detyruar të këndojmë kongën, po që ka je u djali barë, besa besu njëmë shqiptarë, se Shqipëria më thani fjalë, më ke nane të kam djali. Kjo ka qenë konga jorë që e kim kënur në gojën e fashistave. Atër ka qenë Italia, ka qenë Gjermania, na kështu e kemi filluar orë. E kam pasë mësusin Kol, Kol Nikaj, Shkodran, i cili në kohën mas pushtimit të Serbisë, në ka majtë orë historie jashtë të planit, jashtë të program.
jo për Skënderbeu, jo për Teutën, jo për Ilirët, jo për kështu, jo për ashtu. Për neve ato ishin zbulime që si kishim dëgjuar kur dhe që na rritën, na rriteshim në atë frymën e atë dashurisë, e dashurisë ndaj Shqipërisë. Rol të madh ka luajt në formimin tim si njeri, profesori Zekeria Regja. Ai lënë teorinë e mësimit, ai na ka dhënë ne latinisht, francezisht, psikologji, filozofi. Ne e pyetëm për tema politike jashtë mësimit. Asnjëherë nuk thotë po ma hopni orën, po e lënë teorinë edhe na jepte përgjigje të sakta. Kur ndodhte që ndonjë leksion nuk e kishim kuptuar si duhet, i thonë profesora, bënd të na përsërisësh, sidomos disa leksione nga psikologjia ishin vështira, ai pa kur far hezitimi na përsëriste prapë. Ai na ka frymzuar dhe na ka treguar të vërtetën. Ne, si tri, nuk kemi ditë se çfarë kohë po jetojmë. E kemi bërë pyetje shumë të rrezikshme. Dhe kur s'ka dal asni fjallë nga jeta jonë mrena klasës nuk ka dal fushkur. Për çdo vit në gjimnazin tonë zbuloheshin grupe të quajtura armisore, patriotike. Klasa jonë merrej me atë punë, kur nuk ka dal asni fjallë. Ishim një farë komplet klase që ishim vlazëruar ashtë fort sa që nuk dilte fjala. Gjithashtu në formimin tim, si njeri ka ndikim shumë të madhe Sat Mikuli, i cili më ka marë, më ka thirë, edhe tregimet e mija, nëse unë i kom lexuar 3 herë, a i ka lexuar 4 herë. Gjarpit e Gjakut unë i kom lexuar 5 herë, a i ka lexuar 6 herë. Tregimet që s'mi ka botuar askush, për shembull tregimin Kthimi, ka qenë për shpërngullin e shqiptarëve tjerë, ja kam pasuar një udheqit tonë, drejtorit tonë, atërë të Rilindjes, i Merpullës, e kishë pas lexuar më thirë në zyre, tha, dem, tha, tregimi është i mirë, tha, veç në nuk mund të abotojnë. Pse shumë drejtor? Tha, po, tha, këto punë mund të bonë lidhje socialiste, kështu po, kështu me gazeta, me kështu, ja. Unë e mora, ashtu si e kisha shkruja qova, Sat Mikulit. Edhe Sat Mikuli pa një fjallë, e bëtoj njëtë në rejë. Edhe ishte trim, edhe ishte larkë pams, edhe ishte i dashur me njerës, edhe ishte i përvujt. Nuk shtyhej, nuk rrehte gjyks, nuk fliste shumë pak. Kështu që ate kemi pas ne mësusin ton, atë dhetarë më spari, e pas ta edhe si letrarë, si poetë. Gjithashtu nuk e lë anash, po mendoj unë që jam ky, duhet të mund të ato që mi bën i lavdet ju dhe që mi bën të tjerët, nuk më rrinë kur një herë të më hutojnë, ose të mendojnë se me të vërtet jam në i farë ku me di se qëfar që kam pikë nga qili. Në rolin tim dhe në këte që jam sot dhe që kam qenë, rol të madh ka luajtë edhe politika e çmendur e Serbisë. Po të mos më burgosnin ata mua, me 58. Kisha bërë në punë për të burgosur, shumë herë, edhe ata kishin hezituar atë më burgosnë, jo, u munduan të më fusnin në parti. Njëherë detyruan me Gjevorin që ajtë të më propozon të që jeja në parti, po shtë përpje, jeja ri me perspektivë, thash, ju lutëm, thash, mos më përmeni këtë punë, se nuk duhet të erë. Baj, edhe njëherë përësitëm, zdytë herë i thash, shikon, nëse ndohës që të më priashtojnë nga partia, do të pyësin kush më propozoj mua që të ju në parti. Ashtu që do të ahishni ju. Edhe aj u frigua dhe i latëm. Në atë kohë ju ishet gazetar, më falë që pëndër ju. Në atë kohë punoja unë si redaktor i letërsisë botërore në shpinë botuse Rilindja. Rilindja, po. Doli një sërbi i Komitetit Prishtinës në rrugë. O, kako si adem e shtajnë, me perspektivë, po përmanë, po shkruunë, po kështu, anë i kënej. E tha, je i organizuar, unë se disha atë farë fjale që ka do të thotë i organizuar. Thash, nuk për kuptoj. A je në parti? Thash, jo. Tha, po pëse s'për je në parti? Thash, ja. Nuk është partia për mu, asë nuk jemë në parti. A ti ju dukë si ku t'ja kisha futë shapo. Me fjallë tjera kanë bërë për pjeki këta që të me tërhishnin. Sepse kur të tërhishnin në partia, atërë dije se që kanë do të. Dhe
e bën gabimin për mua shumë të rëndësishëm, për vete shumë të keqë, më burgosën. Më burgosën me qëllim që mos pari mua të më mbyllin në gojën, dhe t'i friksonin ata intelektual të ri që kishin filluar televizin nga pak të shkruan nga pak, se ishte krijuar një far grupi i letrarëve rreth jetës së re, rreth zërit e rreth kështu, edhe në rilindin nga pak. Kështu që nuk mund t'i harroj lotët e dajës Jakur, pa ta dalë nga burgu i parë, pa ta dalë me dajën Romë, dajën Romë e kom hala gjallë, 94 vjetë t'ash i mushën korrik. Erdhën të më shihnin kur kisha dalë nga burgu edhe të më këshillon të dajë, ja, tha, me dajë, tha. Bolë, tha, që non në ke lënë vetën, gjuna keme në vetën, bolë të punove, do t'a ditën, do s'ta ditën. Kështu që ngohë dojnë, t'asht i rri, urta në këne, t'asht, o dojnë, t'asht, une jo, ti jo, a jo, kush do me luftu me këta shkijit? Dajë, ja, i ka pas sytë filxan, mustak të më dhaka, që në ftyrë markante. Po e shikon dajnë Romë, tha, o Romë, kjo pas ka menë në petë thameronë burë këta s'ka që nëllë. Edhe lëtë sa kokrat e kalomoqet i shkonin faqen. Krejt këta njerës, edhe ata pa numërtit, kanë pasë ndikim, sepse kam jetuar mene popullit, kam jetuar mene njerëzve thjeshtë, kam jetuar mene këti 90% i cili me mzimbjet e gjallë. Unë jam vepër e tyre, kështu që nuk kam pik nga qili dhe nuk kam arsye. Pra ndaj edhe nuk ka pas mundësi që të më mere në mend asë një herë, edhe të mendoj se unë me tërtje qënë këna ku më di se shfarë. A me ndonë dhe me të bon një pytje për nënë Nazife, e thatë që ka qenë analfabete. Analfabete. Në regull, në aspektin e shkollimit, dhjetë që termi intelektual në përëndim ashtë krejt kontra ati termit që përmenet në Balkan. Në përëndim quhet intelektual një njeri i cili ka rezon të njeriu të menqër. Për shembull, Astrid Lindgren s'ka pas kurfar shkolle, po është shkrimtarja më e njohur për fëmijë në botë. Tani, ose Maksim Gorki për shembull, s'ka pas në shkolle kështu, po ka dashur shkrimtari më madh për Rusinë e tashme. Tash kur e shikon veten, që ke shkruar shumë libra, qindra artikuj, debate gjë. A e konsideron ma intelektuale e ma akademike në Nazife e ma akademik Adem Jashorin, apo shumë njerë që kanë tituit e intelektualve dhe akademikve? Jo. Që putë edhe vetën, përshë. Tu s'kemi dilema këtu, se unë të thëmë, nështë a gaboj, kërkoj falje prej në që ose ka gra edhe nona, që nuk janë kjo që ka po unë, po du të thëmë, nuk besoj që ka nona sot që pa menduar fare. I thot nona një djallë, që më ka rrit me thëje me dhëmë, ti thot nona djallit që birë, që i thash nona duhet që i thash t'i prapë me Ranburgu. Po kësa i herë nuk është punë e 3 vjetë, 5 vjetë, thash kësa i herë mundet me shku punë e deri nësë. Ti më ke rrit, që ose ti më thuë me najtë në shpi, u rrit. A që ose me plejeti, unë e duhet me jetë se shokve së mujë me thonë esë një ju, unë e për riva dhe se nona së përmëshanë. A ka, a thue, nona sëtë, po me ndojsh që tu që jënë me fakultete, doktorata, po shtë përpjetë, që ne me ndojmë intelektualin atë kuptimin formal, që mundet me i thonë djallit një djall, nona një djall, me i thonë birë, ti ka pju nënë në Shqipni, se nënë në Shqipni nuk deskur, e në Nazife një ditë ka me dekë, ka pju në Shqipni se në una e vlaqit vetë që është mundet. Nuk besoj që ka, sigurisht që ka, se hapsira shqiptarë është 7-8 milion, 10 milion, por nuk ka aqë shumë, sa me aqë letësi të bënë një gjatë tjë. Në të kohën tonë, për shemë Lamet Hajiu, ka qenë në una një djallë, Tezja Minë, e ka ditë me shka po merët. Krejt në pastretit i në ko problema. Gjafer Mahmudziku ka qenë nënën idealë. Tefi Karamoni ka qenë nënën idealë. Krejt këta, nënët tona e kanë ditë që po bojnë. Edhe asë njëherë nuk... Do nëna që i kanë pas ka 3-4. Te lashe, e kom një shok, ta shtë zdu mja për mene, mësë është punin ti me familjare kjo. Tha po më hidhet, ka herë tha me kapë nënën në fytë. Fytë e me mytë. Pse bre? Po më thotë, qka për duhet ty, qka për duhet ademi, qka për duhet ameti ty, qërë pun të uane i këtë, ka kushes me këtë pun, qka për duhet me rezikuat.
nuk është anëgjend dhe mi kuptu, tha këto sene, a edhe tre vlazën tjere kishin. Pra, atmosfera e përgjithshme na ka krijuar neve, edhe këtë totalitet të asaj qenjeje të përgjithshme, shoqërore, kombëtare, ku ti shikojmë personalitetet, duhet t'i kemi parasysh. Kështu që të mos, sidomos ata të cilët më rrinë me krijuar një farë, të themi, kushtimit, një farë fame, ata duhet t'a kenë vedijen, edhe t'a dinë që nuk kanë pi nga qëllë. Po ta baj një pytje psikologjike edhe pak si shkrimtar. A mund të ndërlidhet kjo me të vërtejt? Ne që kemi qenë ta strejtit, kemi përjetu një dashuri baja gjithë modhe prej prendrëve, prej rrethet, në ka ndosht shumë dhe një riu kur ka dashuri, edhe jep dashuri. Ha? Ajo është e vërtejt. Po e kam dronë që disa... Po edhe kur jep të rimni, jep të rimni. Po, se... Që ose është i gudzim shumë. Ndërgjë... Nona jeme kur nuk më ka thonë rrujë o bira po shtëpjeta në këtej. Asë nuk o tutë kurjer, nuk ka di që ka është friga, edhe atë guzimin e ko marrë për nona. Se nona më ka rritë, baba më ka dhe kër i këm pas 8 vjetë, vla më ka dhe kër i këm pas 10-11 vjetë. Për nona i kom edukatën kryesore, atletare, edhe të guzimit e kreti kom nga nona. E oratorin kushta ka dhënë? Shiko, edhe oratorin nuk ka fulur. Nuk ka qenë edhe oratorin, ka ditë më shpjeguar shumë mirë, rjedh shumë këtë ngjarje, rën. Kështu që një pjesë të asaj aftësie për të shkruar, për të përshkruar situatat edhe nga nona ka marrë. Absolut. Po, edhe nga profesorat, pastaj Sali Golgeci për shembull na ka dhënë zor, ne të mësojmë, na ka përmirësuar çdo gabim që kemi bërë. Mos thuaj ashtu. Kështu që ja dim për... Vështë temelin ta ka kriju nana. Artin e të fullit, për shembull, unë e kam dhurat nga gjyshja ime, që i ka dit, edha ju ka qenë analfabete, po i ka dit mbi 100 pralla. Dhe këto dit, po më thot një shok, po pja tham edhe emre, në rasim thoqi, tha unë e deri në klasën e parë, tha së kum dit me full. Pse rasim? Tha se kena jetu 60 veta në bashkësi familjare. Tha edhe unë e mi thonë... Shka doleran? Kur tha, s'kemi full, tha mi thonë diku jam smut, tha ta fut kesh full, qfar smut, ik, dil që atjen livadhe. Tani, si shtest kësoj pytjes, në një vend në incizime për në filum për Adem Jashorin dhe Homzen, apropo kësoj që folim për nonën e juj, thot një vend... Hamzi Jashori, po mendojnë ata intelektualt dhe akademikt në Prishtinë se Kosova mund të shlirohet vetëm me lapës, vetëm me konferencat shtypit. Pajtosh me mendimin se edhe Adem Jashori, Hamza kanë qenë akademik në vetën, kuptimin asoj që akademiku ma i madhë njët ashtë ai që kupton lirin, nevojen për lirit popullet vetë dhe mënyrën se si me u shliru nga Serbia? Shikoni, historia njerëzimit është plot me njerëz të cilët kanë bo vepra të mëdha dhe nuk kanë pas në rifar shkollet të madhe. Ne si populli cili kemi qenë i robruar, gjithmonë kemi pas prisa, dinë përisë boletinë e për atjetë, për komandantat kryengritjeve tona që kanë qenë analfabet, mirë po kanë ditë të veprojnë, të qëndrojnë, të luftojnë, të vdesin e tjera, tjera. Kështu që kjo s'ka dilema se mirë është jetë njëri i shkolluar, po gjdo njëri është i lindur për diqka. Dikush është i lindur për muzikë, s'ja merë dhëtë. E ka zërin, e ka ritmin, s'ja merë dhëtë. Dikush është i lindur për diqka tjetër, dikush është i lindur për punë konkrete, dikush është i lindur për artist, dikush është i lindur për politikë, tjera, tjera. Edhe pse për politikë lindin pak ma rralë, se është shtirë. Politika është një politika është një shkencë, mi gjitha shkencët, e cila në gjdo sekundë, në gjdo moment ndryshon, sepse në gjdo moment hynë një element i ri, dhe nëse merësh me politikë, duhet t'i përcjellësh vazhdimisht ato elementet e reja, se nuk është njësoj sikur gota me ujë, sikur gota që e ka edhe një kokër sheqer me nate. Nuk është njësoj sikur e gota me një kokër sheqeri, kur t'ja qëtë edhe një limon aty, e shkrinë një limon. Se po bëhet diçka tjetër, e kështu është edhe jeta e cila është vazhdimisht në ecje sipër, zhvillim e sipër, dhe politikani e ka për detyrë ta përcjell jetën. Me krejt totalitetin e vetë, ti përfshisë, dhe t'i marë punët, dhe t'i anshme.
E shikon ti një mall për shembull, këndej është e kuqe e mirë, po andej është e kalbur. Edhe ti thuaj jo mall e mirë, po kur ta marrësh dorë është gjysma që ka e kalbur. Përse ku është gabimi? Gabimi është se shikove nga një vetëm nga njëon, ka pas dashur ta marrësh dorë ta rrotullosh nga çfarë. I shikon gjërat sipërfaqisht. Në sipërfaqe duket mirë. Jugoslavia duket e fortë në sipërfaqe, po se vetëm ne. Po ne që shihni pak më larg, shihni se është kalbur brenda. Prandaj ne e thonim mëre do ta shkatërrojmë dhe do të shkatërrohet kjo. Ata që i shikonin gjërat sipërfaqe ku ku adem bre mo pse i morën qoftë atje, i morën qoftë veten, i morën qoftë nonën, i morën këtë qoftë, mos vetë nuk luftohet që Jugoslavia pi sjell botën gishtë ti tash të po qesh me luftuar ne kush jemi na pa apo ku do të bëj. Edhe akrebat e mi të ngushtë, do të thonë dasha mirë, sepse i kanë shikuar punët në mënyrë të përqipt, nuk kanë qenë në gjendje që thellon. Nëse i shikon gjërat si statike, një herë gotë është, ujë është edhe s'lëvizë nga vendi. Prap, i e gabim, sepse jeta shkon për para, jeta nuk rinë në një vend. Që ose shikon në lëvizje një që si për atër e kjerë, e kap realitetin edhe të vërtetin e kap ma mirë. Që ose me ndonë se gjdo gjë është ndame për njëna tjetës, dhe jo që jenë në korelacion në veprim të ndërsil me njëra tjetër, gjdo dukuri, gjdo njëri, gjdo tjetër. Atër e i afruar realitetit ma mirë. Edhe mund ta kuptosh politikën më mirë. E të gjitha këto duhet ti kesh parasysh, të gjitha këto duhet ti ushtrosh edhe ti marrësh parasysh në vlerësimet tua që i bën brenda ditës edhe në perspektive të tjera që të mund ti parashohësh gjërat. Se politika, detyra e politikës, mi të gjitha është të shohësh çka ka pas malit, çka do të ndodh. Kjo çka po ndodh po e shohim gjithë. Po mjeshtria është të parashohësh çka do të ndodh. E nëse e parashe si duhet, e parashe drejt, njerëz të mëdhej kanë qenë ata që i kanë paraparë gjërat. Edhe ata që kanë besuar, kanë shkuar pas tyre, edhe kanë bërë vepra të mëdha. Ata të cilës kanë qenë në gjendje të shohin, s'kanë marrë pjesë në vepra të mëdha dhe kanë bërë njerëz të vegjël. Për çfarë mundohesh? Çfarë vepre bën? Je ai, që ose merresh me punë me çikrime, metesh i vogël. Që ose merresh me punë të mëdha, të vështira, të rënda, bosh i madh. E, po kjo kushton, ka kostën. Po i rikthehem përsëri pyetjes. Momenti i parë i arrestimit, kur të kanë arrestuar Udba, ku ke qenë? Kam qenë në zyre. Edhe kam qenë me Sulimandrinin. Një profesor që ishte si bashkëpunëtor i tyre ai, nuk ishte aty. Ndishta një farë shushuri me bëhe, shkoj, diçka një dit specifike ishte ajo, një dit në 19 nëndor ishte, dit me shi, edhe disa sheja me erdhën që po silën një shka rrët me e po shtër pjetë. Edhe u hapdera, hyri, ma i hetu si im, ma më qilë qanë ish një burë pej Lipjanit një dika feshtive, sa kështu, edhe një burë tjetër zeshkan, flokët kaqorela, a i s'fliste ku gjeje që ky, doli aty për para, tha, a jeti Adem Demaci në Sërbisht? Tha, shpomë. Ja. Tha, në emër të popullit, tha, ja arrestuar. Tha, në emër cilit popull? Tha, e din ti. Edhe në një sirtar, i kisha do revistat vjetat, ku është Shqipërisë, anë i që më rishin, po nuk qeli i letë. Këto sirtar tjera i qeli, a i këte u mundu me qeli, nuk u qeli e la. Edhe zjeti gja. Edhe tha, hajde me neve. A të ledhen? Ja, nuk u ledhen. Dy vetë ishin, zbritëm shkallëve të poshtë. Gjipi ishte para derës. Ta shku është kjo një falgjyqi komunal që është të kjo shpia, të kjo muzeo që e kemi në qendër Prishtinës. Po. Aty ka qenë atër e Rilindja. Mm-hmm. A para se të bëhe Rilindja, aty ka qenë burg. A e shpi. E renovume, e regullume, u bëhe Rilindja. Edhe aty për para ishte gjipi, edhe më hypër në gjip. Edhe shku me burg. Kështu që ka qenë krejtësisht normalin, nuk ka qenë ku me di se qka, sepse kam pas sinjale, kam pasu në një zoj, një falësfia Roksandic, ka qenë Malazezi. Po, i donë të shqiptarët shumë, edhe me neve. Mi ka pas dhonë disa sinjale që vadem, shikon, këtë mledhën e partijës, jenë majtë do mledhe dhe të kanë përmend ty, të më dëgjosh mu ikë. Dhe shë, ja, unë e sikë, s'kam pëse me ikë. Kështu që nuk ka qenë krejtësisht e pa ditur për mua që diçka do të ndodhë.
Mirë po, ashtu si më kishte falë Zoti, nuk e kam konsideruar si tragedia të punë. Sepse e kam menduar që i parë anë e përbulje, pa po e diçka zbatë asgjë, duhet të bëjnë gjarin. Edhe nuk ma ka marrë mendja nga i herë që janë aqë budaleja ta sa e bëjnë punë që të më burgosin. Domthonë, policia, sepse shteti, policia e kapi shtetin. Policia mendon të për shtetin. Unë jam i bindu që sikur të kishte pasë me vendosë për shemblë Kardeli ose dikush i Slovenisë. Nuk e kishin burgosin e maqë. Se do të kishin mendua ta ka dalë, ne e burgosin, po që ka na delë pastaj. Mirë po kjo urrëtia e madhe, e pa përmbajtur, që ushqenin ende ata qetnikët që i kishin thanë vetës komuniste për tërpjetë, e që kishin anë pushtet, ata më të zgjedhurit ishin në polici, pikrisht është vepër e tyre kjo. Kështu që duhet t'i falen masaj vepër së tyre që e kanë bërë edhe më futën do më thonë në rjedhë politike që une për vetën time i ja kam pahajrin. Do t'isha bërë, ndoshta një farshkrimtari mesatar, po një adem që të qanin njerëzit para gjyqi, kur më kanë qitë para gjyqi kanë qanë, këtë salla ka qanë. Nuk mbrohesha unë të sëlmoja. Dhe se mu të më shkonin djerësit, ka Lugjerovicit, kryetari gjyqit i shkonin djerësit. E ata dikur u bon pishman që i më kanë burgos, po ju me ta dorë, s'kishin ka t'ja manin. Kush ishte prokurorë? E, nuk e majme. Prokurorë ka qenë një burë. Serba për shqiptarë? Serb prokurorë. Akuza, për çka ishte akuza? Akuza ishte për propaganda armisore. Në prijatë ishte propaganda. Theshin, atër ishte njeni 118. Atër ishte denimi deri 20 vjetë. Po. Mrena kohës, kur unë u denova 5 vjetë, nëroj ligji, nëroj ajneni, edhe nga 20 vjetë, maksimumi bo 12 vjetë. Edhe ata, në bazë të asaj që më kishin denuar 5, e zbritën në 3. 3 vjetë denimi tim. Tani, kur të arrestu në dërgun qeli, mas qelis të kanë morë në pytje. Po. E... Të këshin për cilë, dishin gjithë qka ishte gjithë gjithë e kryme? Dishin gjithë qka mi lejmë, sepse unë e kom folë për dasma, në për dyrk, në për drek, në për rrug, në për anej, në për knej. Nuk i kom dhonë 5 pare, edhe për aty në kom folë unë. Shpeshe me të bibe që i kim pas, ka pasar do bisa qësi që neve shkimtarëve me në adhonë këshila, që është duhet ne të punojme, të zhvillojme realizmin socialist, edhe të kryojme letërsin tonë këtu anej këne poshtë pjetë. U qova unë, si djallë e ri, thash ne, thash e kemi letërsin. Buzukët e Pjetër Buftit, e Pjetër Bogdanit, e Bardit, e këti tjetërit, e ati tjetërit, e Deradës, e dërë dhe punën e këthesh, ne thash kemi shkrimtartë me ej. Na vetëm duhet të vazhdojmë ati ku kemi metë. Kjo doli puna, si i vetëmi Zekeria Regja ishte ati, i vetëmi Zekeria Regja, thash bravo dhe maqë. Edhe unë ulla, tjertë, nuk bëzonin fare. Sepse ishte situata, dishin se mbledhjen e drejton të Dushan Mugosha, mërë me mentit ashtë. Dushan Mugosha që s'kishte lidhje me letërsi, a e drejton të mbledhjen se kishtë thirë të mbërsa qësishin prej Beogradi, me armë në amajt neve legjeratë, se qysh duhet ne, qëfar letërsi e duhet të bëjmë. E, unë aty drejt, po nuk e disha që ato minusat po shkruhën, po registruhën, njerë pa të ndodhë me Mehmet Hoxha në pasarën, ka qeni me Mehmet Hoxha dhe i mere me shkrimin me serë, ka pas marë pjesa edhe në tharë takin e Bujanit, po nuk ka pas në një drejtim bashkë të fuqeshëm kështu, pak ka qenë majlë butë ma serë, edhe sa ishim ledhë një letrarë, edhe a ishë në porosi i dërguar nga Beogradi, nuk duhet t'i ledzojmë ne veprat e kolicit e këtyre shkrimtarve që i ka qenë anë i përshpjetë. Unë i prapë këta fritë që i po fletë dikush kërkush. Thash në Kolici thash është prozatori fort, është stilist i madhë, edhe kemi që ka të mësojmë prej ti. Thash na nuk bojmë kur farë krimi që ose i lezojmë edhe mësojmë zanatin e shkrimit nga Kolici. Se disho unë i bashkë mirë kush është Kolici, e disho që një faran miku dikunorës. Po se kishte qenë Kolici atërë jo minister i kulturës në kohën e Italisë, ato e këmë marrë vesh ma vonë pastaj. E du të themë që s'këm nejë turtun edhe kështu. Se monë në për neja, në për kafe, në për anej, në për knej. Ishti ma shumë ja gjove këte si kontra prej notit, që këta e shonin Kolicin? Jo, se unë e Kolicin shiko, Kolicin unë e kom ledzu me qindra herë. Apo e një fjo si prozator të natë kohë? Si prozator. Trektar flamu ishe ka një... Shumë të furë. Një nërel, të
fort, që ishte, është aktuale faktikisht. Njëri me 100 flamoje, kam lexu shumë. Sikur me pas shkruesat. Absolut. Une, apropo kësoj, bëtë adem falë që po të ndërprej, një notë duke lexu Fanulin edhe këte tregtarët me 100 flamoj, edhe Fajkonicën që i kam idol, po i thosha nusës ti me thash interesant të noli me Konicën, po mi vjedhin artikujt. Edhe nusja filloj me qesh, tha, po si po ti vjedhin? Ashtë shumë interesant e the bukur, si kur me pas shkru sot këte njerëz me 100 flamoj. Të gjithë shqiptarët e mdhaj, të paktën që 300 vjet që kam lexu, mendoj njësoj edhe sot e kësoj dite. Fatkesisht, mu po më duket që nga dalë po ecim ne gjatë historisë. Pra ndaj edhe ato që janë shkruar para 100 vjetë, jenë aktuale. Për shumë, mërë një vjërshën e Vasopashës, më Shqipërije, mjera Shqipërije. Po. Si me pashkru dje? Si me pashkru dje, fatkesisht. Të më thonë, po shkoj për para, disa fusha, po atje ku është më rëndësishmja, ajo dija politike, që mështë jemi në gjendje të na mashtrojnë, që të jemi në gjendje të bashkohemi, që t'i lëm provincializmat, t'i lëm krajnarizmat, t'i lëm jo gegnishtë, jo tosnishtë, jo poshtë pjeta në gnejë, krejt ato që kanë andanë, jo kjo fe, jo ajo fe, tjera, tjera. Ende ne s'mu t'i kalojmë ato, s'po i kalojmë. Ne, për shemull, e kemi popullin toni cili që 600 vjetë lutet në një gjuhë që se kuptonë, në një gjuhë që i drejtohet Zotit, nuk din as ka po i thotë Zotit, as ka po i thotë ky Zotit, e u dhe billahi min e shejtani rajim, bismillahi rahmani rahim. U përdi që rahmani rahim i po përmenet tu edhe shejtani, ama që ka thash, nuk po më i përdi. Do me thonë, po jetojmë që 600 vjetë dhe nuk e kanë po të arsyshme që këto dovë, këto lutje, të përkthehen në gjuhën tonë e buri botës. Që besimtari, unë besoj në Zotin fort, po besoj, po një me besoj të Zotin, nuk besoj me palavra. Po, si është e mundur që ne të lejojmë që të lutemi në një gjuhë që se kuptojmë? Dhe kur ti nuk e kupton lutjen, feja nuk i ka rrojt thellë, besimi nuk lënë gjurë ma fort. A si kur këtë lutjet të bëshin në gjuhë Shqipe, në një gjuhë të mirë, Shqipe, edhe Shqipen do të amësoni njërzit mirë, edhe tash do të kishim letrarishtën gatshme, zdo të kishim probleme, hala me të formën tonë, edhe si formim, si popull i formuar, do të ishim më përpore. Kështu që në shumë pika ne kemi me të hala, po shkon shumë nga dalë, sepse po në dalin pengesa që po në ndalojnë në rrugën tonë përpore. Kështu që po dalin produkte të cilat po ta përkujtojnë vjershën e Vasopashës, po ti përkujtojnë disa vjersha tjera, po ti përkujtojnë disa fjalime tjera, edhe po them të duket, mërë, që kënë njërë që kënë me pashkru sot. Pse? Sepse ne do me thonë kemi, nuk i kemi te i kaluar atë kohë. Ne se kemi kryuar ende, jo për fajnë tonë, për fajnë të tjerve, po duhet ta konstatojmë të vërtetën. Unë jam ajë që je kritikoj poplën tim, po gjithmonë e kam dashtë dhe duhet dhe besoj gjithmonë se popullim, me gjitha këto të mjeta që i ka, është në gjendje me befasuar për të mirë. Kërkush s'ka besuar që mas krejt këtyre që ka përjetuam tash në këtë luftën e fundit. Kërkush s'ka besuar që ky popull, mas gjitha qësoj politike të shkrete, të mjerët, unë doq nga njerët të cilit nuk ishtë në gjendje të avlerësonin situatën drejtë. Njerët të cilit nuk besonin si ka mundësi të lirohemi ne nga Serbia. Nuk besonin. Dhe duke mos besuar vetë, a i mos besim shpërndaj edhe të këtjerët. Ata atë besim e gjeneron edhe të tjerë. Edhe rritet, edhe me fjallë, me konferenca, me tjerë. Pak kush ka besuar që ka mundësi që ky popull të qohet në kryengritje? Unë kam besuar. Kam besuar dhe e kam ditë se do të bërë. Nuk e kam ditë se do të apres vetas, do të apres poshtë e vjetë, po kam qenë i bindur. Dhe ndodhi ajo që ka, se ka pritë kush, se ka pritë asë misë tonë, sepse edhe misë tonë kishin dezinformatan nga ata që i vlerësonin situatat gabimisht, edhe nuk në vërnin veshin, po më nëhëm një, se e di unë kam qenë ato farë situatat kur vinin ata në studionin njëre, edhe kishin interesat ndryshme ekonomike. Nuk në vlerësonin një, edhe po më
nom, ni far autonomie për ju, dhe të ashtë. O, dhe ti, nuk në mjafton, një ve autonomia. O, ta, me që di mu, shkonin të ata që thonë, bo, dhe autonomia, bon, shka të thonë, ju, ne në shkrujnë. Shka të thonë, ju, veç, më në një muane, që poshtë bjetë. Me fjallë tjera, do. Unë kam besuar të poblim edhe kështu, si është. Pra besoj të poblim. Edhe, unë e kritikoj, sepse kam drejt me kritiku, se jam biri këti popli. Po të ma kritikoj dikush tjetër që s'ka bo kërgjë për këtë popull. Ose dikush tjetër i jashtëm, unë i metëm qafë. Sepse një popull që 2000 vjetë robri romake, me qindra vjetë robni slave, me 500 vjetë robri otomane, me 100 vjetë prapë robri slave, e të mbijetoj, edhe të bëhet prapë ma shumë se si ka qenë. E me gjitha të tesë për para. Kjo është një qudi, një qudi shkencore. Sigurisht. Një qudi shkencore është. Sepse, me këto përjetime, me këto vërshime, me këto përmbytjene për cilat kem kaluar ne, shumë popoj tjerë janë zhduk. Edhe gju, shumë të mëdha. E kanë hup, ne arritëm të arruem gjuën tonë në një sulm, edhe në një bombardim të gjuve tjera, gjuha latine është gjuhe përparuar, gjuha greqishte është gjuhe përparuar, edhe ne ju qëndruam, vërtet një 20% fjallorit të asaj që i thonë ata latina vulgaris, dhe më thonë ajo latinishtja popullore, vulgare, ka hynë fjallorin tonë, po edhe kur ka hynë, e kemi rëtulluat i qyshtonën, ata kamisa në i thonë këmisha, ata digidus në i thonë gisht, dhe më thonë me gjithate, ja kemi dhonë formën tonë, po e kemi rrut sintaktën tonë, e kemi rrut frymën e gjuhës tonë, e kemi rrut kemi mbijetuar, dhe më thonë, një diçka kemi bërë një mrekulli, të cilën shumë popuj tjerë, shikoj ti për shembull galet, shikoj iberet, qytat partë e francezve, partë e spanjolve, u romanizuar në zëtëri. Kanë me do galicizma në gjuhën franceze, po gjuhë romane frangishtë. Spanjolishta gjuhë romane. Nga robria e romakve. Në robnin e njërë tishim edhe ne, po ne mbijetuam. E ta është kjo është, kjo është një punë për të çuditur, po është një punë edhe për të respektuar, është një punë për të njohur, është një punë për të krenuar çdo shqiptar, po është një punë edhe për të ujt, të marrë pak të mendojnë dhe më katarëve, se nuk mujmë na me këta shqiptarë, bashkë qysh për i konsiderojmë në si budalesi, si idiota si anë e këne, po si në me ta herë kështu, herë ashtu anë e këne, në del dretë në qofë se ne i vlerësojmë në këtë mënyrë edhe bëjmë për qapje, për pjekje që të arrim diçka që pas taj po del puna që s'mon. Serbia, për shembull, e bëri gabimin më të madh që u sol me shqiptarët, kështu si u sol. Sikur të ishte sjell Serbia mirë me shqiptarët. Se plaga kanceroze u filloi në Kosovë. Serbia e mori të mbrapsht në Kosovë. Aty filloi pastaj paknasia, prej nesh paknasia doli te kroatët, filloi rezistenca gjithandej te bosnjakët e të tjerët. Edhe krejt ai projekt që kishte bër pashiçi me ata shokët e vet e me ata para pashiçit, dështoj sikur kulla pezalli. Përse? Sepse gjithkun faktorin shqiptar e kishin nënçmuar. Edhe erdhi situata që ka dalë të bindën. Gjithashtu i kanë nënçmuar edhe kroatët. Kanë menduar që edhe ata ka dalë dare të di e bënë sërbsko-hërvatski. Ta përzim, nuk të ishin ata hërvatski me gjonë, po sërbsko-hërvatski gjuhën ta përzim e poshtë e pjetër në. Mirë po, krejt këto projekte dështuan sepse i nënçmuan popujt tjerë dhe ta kishin nis një politikë. Po, që, po e bojmë një farë konfederate, gjithkush, shtetën vete, po në bashkon afërsia, fqisia, tregtia, ekonomia, po të lartë, do të kishin shku më lartë. Mirë po, deshen ndryshe, deshen që të nash duktin, të tjerë ti asimilionin e ti slavizonin, ti sërbizonin e tjera, dhe me fjalë tjera nuk e vlerësuan fenomenin dhe situatën se vlerësuan mirë si duhet, sepse nuk i morën parasysh atë që thashon. I kanë shikuar gjërat në mënyrë përciptas, i kanë shikuar gjërat në mënyrë të njanshme, i kanë shikuar gjërat në mënyrë të shtangur, e jo në zhvillim e sipër, i kanë shikuar gjërat të izoluara, prandaj s'kan qenë në gjendje të parashohen se me këto veprime ç'bëjmë ne, a e shtyjmë matutja apo e pengojmë. Kështu që un po flas këtu sepse po e shfrytëzoj rastin që ma ke dhënë që të mundohem të mësoj shqiptarët që dinë të mendojnë politikisht. Politika nuk është hajgare. Politika është shumë serioze, ama edhe shumë e poshtër është. Nuk i them askujt që
të hyjë në politikë se ka për të qenë i knaqur e i lumtur anë. Jo, se nuk je, politika s'ka pushim. Politikani nuk ka pushim. Natën, ditën, ku është, si është, tek është, vazhdimisht duhet të përcjell sendet, edhe të veproj në pajtim me ato çka po i japin këto rezultate të zhvillimit të pandalshëm të shoqërisë në përgjithësi. E, po më duket mua se kemi pikrisht në këtë pikë, kemi pengesa, kemi ngecje. Qendra për mjekësi fizikale dhe rehabilitim Banja Nëna Naile në Klokët është më e madhja dhe më moderne në rajon. Kombinimi njësër faktorësh si klima, uji termomineral që buron pranë banjës me rrjedhje të natyrshme, ushqimi organik, peloida, fizioterapit, me një staf shumë profesional mjekësor në mbikëqyrjen e doktor Enver Haxhiu, janë garancë e suksesit në shërimin dhe rehabilitimin e pacientëve, respektivisht klientëve. Për më shumë informata, na kontaktoni. Tek ne do të gjeni ngrohtësi në 4 stinët e vitit. A mendon, e kam lexu biografinë e Hillary Clintonit, edhe thotë se kur isha studente kam qenë bajagi anarkiste, kam dalë, kam gju policinë, sikur këta të vetë vendose si tash. Por thot një ditë më ftoi profesori im dhe më tha, a dëshiron vërtet të ndryshosh botën për të mirë? I thash po, qose dëshiron atëre kyçun politik. A mendon që një defekt shumë të madh, tepër të madh, një dam shumë të madh shoqërisë kosovare i kanë bën njerëz të modest, njerëz të ndershëm që kanë thonë diçka? Politika sa në fleqë nuk po përzihna, edhe ja kanë lëshu rrugën të lifar taravullit, të lifar tarakut, lidhje pa lidhje. Shiko, mos pari është gabim të thuhet, valla nuk përzihna në politikë. Mora ti bërës po përzihesh në politikë, politika po të përzihnë ty. Sigurisht. Sigur, ku vjen uj të merë, valla unë nuk duhe me në tue. Po zdo në me në tue, po ti fundosësh, mardjallë. Qo se ti nuk mësën me në tue, ti marove. Deri sa politika komtare, ndërkomtare, merët me ne, s'kem qare nga pa u marrë me politikë. Qo se dom ki te i kalojme dhe ta zëmë botën. E, kur ta zëmë botën, atër mund është me thonë që, po, unë politikën e për cjellë, sepse edhe politika merët me mua, po, unë nuk hi aktivisht të luftoj për pushtet, për shabë ti, pushtet e të bom parti, e të bom kretare, e të bom shabë dio në poshtet pjetan në këtej. Mirë po, njerëzit ta nuk e kuptojnë më spare që është politika, me dalë ti edhe me bom, mazallan e farankete, me këta intelektual tonë, se më së flasim më për këta njëzë që shpë ju thomi intelektual, që s'ka në shkolla kështu. Të pju si shkës politika, nuk besoj se... Unë e kam shkruar në shumë vene, po zbesoj që e kam majtë kushmen. Definicioni politikë është nuk është i vogër, nuk është i letë. Politika është puneron. Politika është të vepruar duke pasur parasysh me miliarda e miliarda faktorë që veprojnë në shoqërinë natyrë. Dhe plus, të kesh parasysh që këta faktorë që veprojnë shoqërinë natyrë vazhdimisht ndryshojnë, vazhdimisht ecin përpara. Sot e ke kali, nesër bëhet gomar, pe gomari bëhet dele, bëhet pe deles bëhet breshkë tjera tjera. Me fjalë tjera, kjo është politika. E nuk besoj që ka shumë njerëz që kanë këtë definicion se kjo është ai kuptimi më i gjerë dhe më i thellë i politikës. Në qovë se gjatë dimrit nuk merë me politikën e shëndetit, unë veshë i robat hola edhe ftofë. Qovë se verës prapë nuk merë me politikën shëndetësore, nuk i marë parasysh faktorin nxehtësi e klimë, unë veshë im kontra klimës edhe kom pasoja. Qovë se unë e di që, për shambull, qaj i Rusit që po i themi ne, ose i Dumoshit që po i themi ne, në zhargonin tonë, pijet me shumit, atëre është smundja qirozës, smut mërqia zes, këte njerëzit nuk e din. Po, do më thonë ata nuk merën me politikën shëndetësore. Diçka që ka të bëndë dëmë, qoftë pijet, qoftë ushqim, qoftë veprim, e tjera,
qoftë nuk I merr këto parasysh. A këta janë faktorë që veprojnë? Ne. Ti nuk merresh me politikën shëndetësore. Sikur sot që e kje ti punë, për shembull ekonomia e një shteti, nuk merret ti harxhë më shumë se sa që përfiton. Harxhë më shumë se që përfiton, hin borxhe për mi pagu borxhet, hin prapë borxhe për mi pagu borxhet, bjen situatën e Greqisë. Të mund atje, politika ekonomike, atje ka qenë shumë defekte. Bëtë si Adem, tonë e pranojmë që në kushtet e një sundimi shumë tronë klasik nga ona e ish Jugoslavisë dhe Serbisë, njerëzit kanë posë guxim me full, kanë protestu gjitha, edhe kur kerotin burg, unë a i tjetëri, një farfurme në janë gjindë, njerëzit ofër, kanë ordhë, kanë vizitu nonën tonë, kanë prunë dihma, jo a ke tolla me shku me po ademin, burga ndekën dhej. Mos ashtë që 12 vjetë e këtej, mos pëndodhë kjo heshtje për shkak të një represionit madh ekonomik që po ushtruhet ndaj njerëzve në administratë, për shembol, edhe rrugat e vogla, edhe me folë po I largoj njerëzit prej pune. A mos po përdoret kjo farë karta e trysnis ndaj njerëzve që me heshtë? Sigurisht që po. Edhe në mesin e gazetarve, edhe të intelektualve. Sigurisht që po, sigurisht që po, se shikoni ju për shembol nuk e përmendet situatën e pensionistëve. Unë për shembol më kanë dhonë një farzaloge, atje nuk jam në situatën e tyre, po pensionistët tjerë që I kemi ne me 25 ose 80 euro, me këto çmime evropiane, nuk jetohet pa solidaritetin që kemi ne. Të ne ende po vepron solidariteti për të mbijetuar si kom. A kënë dëgju profesori Drizajeti që kur ka shku me morë penzionin, kjo është historie vërtet, ka qenë një gru para tina në alfabetet, 80 euro pensionin ajo, profesori Driz 80 euro, edhe kjo ka nënshkru me gesht, ka thonë ajo 80 në akademik, dhe me thonë, ashtë një shembul ilustrativ shumë Iran, për gjendjen e mjerushme të pensionerëve. Jo se shikoni ne kemi hyrë në Evropë ose na kanë futur në Evropë aty ku atyre u ka konvenuar të na fusin. Ne hymë në Evropë, por nuk na dhanë armatën tonë. Nuk na dhanë ushtrinë tonë. Nuk na dhanë ne ta komandojmë policinë tonë. Nuk na dhanë të drejtën që ne deklarohemi ku dum të shkojmë, a dum të bashkojmë me Shqiprinë, a dum të bashkojmë me Serbinë, a dum të jemi të Pavarën, a qka dum të jemi. Nuk na pyeti kush, do më vepruan mënyrën më jo demokratike me ne. Ne po na trajtojnë, miqët tonë, besoj që smashojnë për të madhe, sepse rezultatet mrena këtyne 2-13 vjetës dolin në shesh, për të parë se jenë bërë gabime, edhe ata vetë her pas here e thonë që kemi gabuar në vlerësimin e situatës dhe në veprimet që është dashur të bëhen, sepse punonin edhe mendonin, esnin vepronin edhe mendonin. Do më nuk ishte një vendim fix I ditur që ky popull, I cili ka vujt kaq fort, dha kaq shumë për Evropën. Skënderbeu ishte ai që bëri luftë për ta mbrojtur Evropën nga pushtimi otoman. 25 vjet. Shqiptar ishte. Dhe e harruan këtë punë. E shumë të tjera vepra të mëdha që ka bërë popullin, për të tjera të më shumë se për vetën e vetë. Nuk deshën që ta shpërblenin këtë popull si duhet. Ne me Serbinë bëjmë tregti të madhe, me Serbinë shkëmbejmë 10 miliard dolarë. Po Kosova që ka skim, që ka bëjmë tregti me Kosovën. E ka dole. Në qovë se ne Serbinë e denojmë për gjenocid, të që ne ka bërë Serbia, 250.000 Bosniak të vrarë, e të masakruar, e shkatruar. 15.000, 20.000 Shqiptarë të vrarë, sa mija Kroatë të vrarë, e tjerë, tjerë. Pse nuk e denojnë Serbinë me gjenocid? Po e denojnë, po dhe denojnë Serbinë me gjenocid, duhet t'i paguaj reparacionet, duhet t'i paguaj dëmet atyre popujve që ka parë. Por që ose Serbia I paguaj dëmet atje, me qka do t'na I kthej borgjet neve? Sepse Serbia ka hirë borgjet. 12, 13, 20 e kusur miliardi ka pasë Serbia bosh para se të binte Miloševiqi. Dhe kur ra Miloševiqi, kur erëzohen Miloševiqi, atëherë thirrën Gjingjiqin edhe këta tjertë,
edhe gjysmën e borxheve ua falën, gjysmën jo. Edhe Serbia tash i kthen për çdo vit 2000, 3000 si ti jetë puna anuitetet e borxheve. E po ta denonë Serbinë që ti ja paguaj domet që ja ka bërë bosnjakëve shqiptarëve të tjerëve. Çka do të mjeti Serbia për të paguar borxhet të tjerë? A, ka dalë ja. Na, s'mu ta shkatëroj me kërëmimin e Serbisë, se s'ka kush në këtër borqet. Dhe më honë, miliarderat ishin ata që jetë saktonin politikën. Jo drejtësia. Kështu që këto sene po dihen, po shihen, po ne s'kemi fuqit të ndalën. Sepse në fund të fundit, që është politika në kuptimin e shtetit e këto? Ashtë interes? Ashtë interes? Po vetëm, çka i thutë një faktit, për shembol, që këto, na gjdo dit, gazetart, politika, intelektualt, po thojnë, Serbia në i ka morë fondin e pensionerve. A i dakord me mu? Po! I ka vjedhë, mirë, e lomë Serbin. Po këto paret e trustit pensional që i ka nëzirë për jashta, paret e Kosovës i ka morë në miku edhe i ka vendosë në përbanka jashtë. Pse nuk po ngritet asë një politikan, për shembul, edhe me kërku logari, me dhon raport, me thot që paret janë filan banken, filan banken, filan banken. Kamota, fitimin, nga këtu pare, ashtë kaq, kaq, kaq. Sepse ka hy hilja dhe në mesin ton? Unë e kam shtruar këtë punë për intervisa e mia, ke pas rast ta të gjoshti, unë e kam shtruar vetë këtë qashtje, si është e mundet të ndodhë kjo, për shembul, që parat tona ti marin me 0.1% kamotë, kurse ato i japin me 14-15% kamot. Sigurisht. Kush po e merr çat fardallimi? Kush i çoj atje? Çat mozën. Kush i çoj ata njerëz dihen? Po. Dihet cilët janë. Ose kush e shiti Veronikeli 28 milion e tash ata vetëm 14% të aty në aksioneve që i kanë. Veronikeli si firmë i shesin për 160 e kusur milion. Po ti me lexu raportin financiar të Veronikelit, raportin financiar, ty del atje mi qu ndihma humanitare Veronikelit, se po tojna po punojna me humbje. 28 milion ashtë shit, 33 milion, Veronikeli ka vjedh rrym për një vetë kekut. Kush është, kush jenë ata që ja shitën Veronikelit rrymën ty e rmalirë që sa popullit vetë që pjashtë? Unë e dija, mo zgudzoj me të kalzu. Ti e din, po zgudzoj edhe ka shumë tjerë që e din, e zgudzoj me kalzu. Sepse, ta kallën shpinë prapë, ta kanë kallë dy herë, ta kallën edhe shtë tjere. Sepse paret e bankës kreditore, falimentimi i bankës kreditore të Prishtinës se ashtë banë. 14 milion paret për të kës, i kanë futë në bankë, mas 3 dite i kanë tërheqë, edhe djetë njerës kush i kanë vjedhë paret. 14 milion të bugjetit Gjerman, i shtrëndit krejt Bundestagu. Të ne 14 milion, hytë që kur s'ka ndodhë kur gja. Bila, di qa po thuj njerëzi, se shpesher po thuj, ma djesot, mduket, zdje, a ishë në debat, disa njerëz po thuj, po ka korupcion në Amerike, ka në Suedi, e ko këtu. Ko, ko, po jo pes në altje e poshtë. Mirë, mirë, vetëm atja është një problem, që kur të nëzan të i digjesh për jetë, kur të nëzan shteti, këtu i thu që filan ministri ka vjedh miliona, këta thujnë bravo i kovë, të ka i zote, pa s'ka vjedh miliona, s'ka vjedh makjato. Tani, po këthejhemi të burgu i parë, e përmendet një rast të se gjykoci është djersit nga fjalimit. Unë vetëm po duhe me shtru edhe një kështu se më do këtë në do të intervistat të mija këmë thonë, për nështë se këmë thonë. Si është e mundën, për shemëll, që gjyqi kushtetus, merë vendim, që një diqka që është shqit, që ka kushtuat 80 milion, fabrika e gypave, të ferizat, është shqit për 3-4 milion, edhe gjyqi kushtetus vendosë në favor të ankesës punëtorëve. Gjo, kush e në ta, a ne po themi këtu që s'ka mi ligjin, kërkush s'ka mi ligjin, kush e në ta, pushtetarë, që peshkelin ligjin, edhe nuk po lejojnë mi marë paret e veta ata që i kanë me gjyqin kushtetus, i kanë fituar. Kush jenë ata? Që aty jenë ka rrinë, që aty naltjen, ata djetë kush jenë. Ma ke nëzit një pytje, e do më të drejtu se e di që jenë njeri pa komplekse. E kam thonë një shkrem timin,
pavarësisht kush që ka i thot vete se ka qenë të kalume, në la dem dhe moqi, edhe x, y, y, milaimi, jo kam punu për populli. Ne e dim fort mirë se tre burrat më të mëdhaj serb, që kanë konsideru populli serb, Miloševićin, Karadžićin, Mladićin, Stanišićin, Jaronin e Dojaronav tonë këtu, i qunë në Haga, do më thonë i tha që ti e ko Milošević, por na të qujmë atje. A do ishe dakord ti që pavarësisht krejt mundit e sakrificës të Adem Demoçit, para lufte, në qoftë se veprimtarin tone e ke fliqë me punën tone mas lufte dhe ty me qunë Dubrov? Po, pa tjetër. A i do t'ishte shtetë. A janë normal ta njerës të ta di kush e më konë e kush gudzo me më prejkë? Jo, ti kush e konë, po ti e ke hongër ato që e ke dhonë për popullin. Për interesën e përgjithshëm e ke hongër, e ke përbi, e ke hupë, edhe tash ke ardhë, ke ranë në zero, edhe ke hiborç, e atë borçin duhet me pagu. A dënun Jacques Chirac-un, po, që ka vjedhë? Po. A dënun Helmut Kohl-in që po, është baba i Gjermanisë? Ska fjallë, ska fjallë. Që është ka bënë ky presidenti rishta si ke Gjerman? Një punë këtë vogël e ka bënë. Se ishe, ka qunë pushe me jatë në firë. Smere i vesh qka ka bënë bashmirë, nuk ishte e qartë. Në pushe me ka qunë jatë në shëqi vejte. Erzurë. Erzurë e prunë tjetër. Ose e ministrisha Suedis për një fustan në $100. Që ka pagunë. Tjera, me fjallë tjera, nëse është shtetë, duhet jetë shtetë. Nëse themi s'ka askush mbi ligjin, duhet mos me qenë askush mbi ligjin. Mirë po, në qoftë se ligjin e zbatoj ata të cilët nuk i kanë durë të pastra, nuk i kanë punë të veta në regullë dhe të pastra në këni përshpjetë, atëre fështirë është mu zbatoj ligjin. Pa që Adem, a ma spjegon një fenomen që po ndodhë në Kosovë? Për shembul, po e marrë një shembul në Shqipëri. Krejt që ka thot Top Channel-i prej os e derin në zhë për Sali Berishën është e vërtejt. Që ka thot Sali Berisha tani kër i kthejet Top Channel-it, forma që shumë dërtu Top Channel-i, kjo, ajo, bam, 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 po del e vërtejt. Tash në Kosovë e kemi fenomenin 12 vjeqarë, që une dhe ti, une kum vjedhë për shambull një tenderë 3 milion euro, po ty ti kum dho 3.000 euro. Tash po të thamë qëre na dytë hojna. Unë ti ma qyqani ke morë 3.000 euro, punë i ku morë 3 milion. A është kriju një farë zingjiri i krimit në bashkune me vendore dhe ndërkomtarë që kush në fjesë është ka i bjenë? Ja, kjo është fakt. Ashtë e dhimshme? Kjo është fakt. Për fmi tonë? Kjo është e dhimshme sepse po e pengon mundësin e shturjes kësaj pune. Mundësin e ndalimit edhe pse unë besoj që kjo punë nuk dhe të shkoj dhe një infinit kështu. Dikush do të kujtohet që mjaft është kjo punë, sepse nuk do të mund të funksionojë makineria. A përse që po merë thua gjithkun, makineria, me gjykëzorët, më shkanë mos, sepse ka hi e keqja, ka hi prej nalde i poshtë. Ku do që të prekë është i del hop të korupcionit, dhe të mafiozitetit, të kriminalitetit. Nga ka arë situata neve që ka depërtuar pa përgjësia, ka depërtuar thellë. Në për shkolla, në për anejt, nej, nxënësat e shkretë merën me drogë, edhe kërkushtinarë. Nxënësat e shkretë rehen me profesora, edhe kërkushtinarë. Ndodhin gjëra që s'ta merë menja fare, edhe askush dhe dinarë. Kështu që kjo, faktikisht, të gjitha këto jenë shenja që duhet të bë diçka që ky trend të ndalët. Dhe duhet të ndalë, sepse kjo Kosovë, kështu si është, s'ka që ka lypë në Evropa, se Evropa nuk e pranon këtë Kosovë. Evropa do t'i qesë kushtet e veta. Mirë po Evropa nuk ngutët, sepse vetë i ka punë të është disa probleme financiara në këtë që gati se i ka te kaluar, po nuk ngutët për neve, sepse të ne këtu, a po shkon hala, po, më së përjecë, në shkon. Kështu që ka ardhë koha që të senet të ndërpritën, edhe ka arë koha që këto senet të spastrohen, ka arë koha që këj popull ma në fund atë që ka e meriton një liri të denjë, një liri normale, edhe një udheqje normale, pa një lapat kësia, pa mashtrime, pa
mafiozitete e tjera tjera, besoj se do të kjo pun do të kryet. Nuk është e mundur të mbetemi një grupe zez, një oz negative këtu në mes Evropës, nuk është e mundur. Kështu që unë besoj si qysh do të ndodh, kur do të ndodh, kur do ta bëj. Edhe këto janë jashtë mundësive tona që ti shohim ne. Po, unë po e nuhas që kjo pun nuk mund të shkoj shumë larg, sepse do të nalët mekanizmi. Nalët mekanizmi krejt, e jeta nuk pranon nalje. Jeta duhet me jetë për para. Do të jenë, disa gjëra do të jenë të dhimshme, do të jenë të dhimshme, në ashtë edhe do shohë këton, do të duhemi që të pajtohemi edhe me atë fatë që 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 paska bojë, që paska marua, të paska marua ku ka hi bungaja, të ka hi bungaja, për të vjeta në gnej. Mirë po, ka qenë situata e tilë që njerëzit në këto shpejtësi të mëdha, edhe në këto mundësi të hatashme që jenë paracitëse. Vjenë për shemëla i Iranit edhe e thretë, filanin dhe gjyre. Ju për me aktivizue kekun, kur nalët, ju duhen me qindra tonë naftë. Edhe, që, ta shkrujmë kontratën, ty i kje një milion, ty tjetër i kje një milion, ty tjetër i kje një milion, edhe unë bona fornizusi kontratën me muhe, këni me ju fornizue për këto situata dëmonë që duhet nafta të shfrytëzohet. Edhe ti e une, si baljosha që jemi, thëmë, ja, falemderit, unë atë unë nuk vetë bëzame. Mirë, se bon ti, po ata tjerë që vishë rrinë ona shë këqyrin, vetë me vetë i thëmë qyri, bu dalë njerë, edhe ty shkarkojnë, mu më shkarkojnë, rrinë vetë, edhe a i vjenë, thëmë, po, unë një milion, këti një milion, këti një milion, në shkrujtë kontrata, bëhatë puna, edhe kur qyrë ty, ka maru palatën, ka maru këto, ka maru këto. Si që po thotë, dikush që pitja u hongër, po tepsia ka metë, edhe pse, si një digresion po e bëjë, pse vetëm Kosova është pa ligjin për origjinën e pasurisë? Është erasishme kje punë? Ja, vërëzët një, së është erasishme. Përse edhe këta të hujtë nuk po insistojnë që këllë ishte të nëzirët? Sepse edhe vetë janë përzirët. E përmen e kekun, për shambull, unë e kam qenë para... Jo, e përmen e këtë far rëshfeti që po e japin këta të hujtë. Po. Edhe s'pe e marrën e ti s'pe e marrën, po përdanën tjerë që pe e marrën. Edhe ajo po vazhdojnë me funksionuar. Na po presim, pe poste, pe anekne, kurse ata po ndërtojnë palate, po ndërtojnë shpia, po ndërtojnë ato, po ndërtojnë këto, ato po shihën krejtë, a thash, pse nuk po nxirret ligji për origjinën e pasurisë? Edhe mi thonë, mi lajmë, zotni, që kjo shtëpi shumë e mirë, që kjo pallat shumë i mirë. Ka e ke marrë? Edhe, a mundesh me na kallëzuar njeve me një rogë që e ke marrë? Mirë e ke pasë rogën, po, a mundesh me na thonë me një rogë që e ke marrë? Po, mi thonë një kolegë gazetar, për shembull, ka punu gazetar në kohë ditore, tash punon në një medium televiziv, e ka shtëpi në fshat amerikan gjysmë milioni euro. Po. Rrugën e madhe, a? Ka e murre? Nëse do të ishte ligji, do të nxirre ligji, atëherë do të kishte derë në tjetër në grand story, po. Do të kishin derë me bo pytje. Po. Me vetë, që ti, që kjo, që kjo, që kjo. Mirë, po, dikush është interesuar që kjo ligjë të mos nxirret. Dikush është interesuar që kjo pun të vazhdoj edhe më tutje. E, tash të këtu, po më duket mu që nuk jenë të pastër as të atë hujtë, as të miqëtonë. Sepse ata dhe duhet të insistoni që i vetëmi shtetë në Evropë që s'ka ligjë për origjinë e pasurisë është Kosovë. Si mundet me mbetë kjo parë? Kjo është puna e parë që dhe duhet të kishtë e Kosovë a këtë ligjë. Sepse kjo sigurisht që dhe të vepron të njërë frenu se pa ka shumë se disa dhe të meteshin pa pasurije, dhe të shkëshin në bërgë, po se pjeta në njëj. Po, kjo po vazhdojnë. Ma tutje edhe, si kur smundjen kure kje ty, mjeku i ka penicilinat, po nuk je penicilinat, edhe vazhdo smundja, dhe sa ta mund. Këtyne më duke të ujve ma shumë për interesat që është e hoqës. Po, edhe ajo është një punë krejtësisht e pa drejtë. Po, e do me thonë se sa punë... Edhe qendra e Prizrenit, gjithashtu po na imponohet neve, gjithashtu po na bëhet kisha, rot neve, na, është e vërtet që i kemi dhonë drejta sërbëve, ma te përse që u takojnë, ani. Po jo më jodhon qash drejta sa më nga blokuën eve me qendrë, qytete, me krejtë, me poshtë dhe bjetë, më nga kishat më nga i drejtuën eve, se më nga situatë... Kisha u bo shtetë mrena qytete. Po donë me kryuë një luftë qytetare mrena, me plasë luftë qytetare, po e nxjerë një regullë cilë ka me thyë gjithë kushtë.
E thënë dikur, përse? Për shembull, në qofë se dikuj ndizet banesa ofër një kishë serbe, të zonë qëndër të Prizrenit. Në bazë të ligjit aktual që ekziston, në bazë të paku statisarit, nuk ka drejt as zjarë fiksat me shku, me fik një banes pa leje në kishës. Pa, mërë me mentit. Jo, në marë pa mentë, se kanë qehë mirujt me atë, po është mirë me morë qytetartë me mentë, që kanë shtë të ndodhë. Tani, të puna e kekut, për shembul, këta ndërkomtarë të vazhdimisht takime që i kemi, thunë, por ne kemi dhonë 800 milion euro, 1 miliard euro. Para 2-3 viteve kam qenë Hayat Hotel, me disa miqë të mi, dhe njënin nga Shqipëria, ka thonë që une e dëshmoj, veç du me ma mbulu ftyren, është person shumë i lartë i biznisit, që ne thot kemi morë trenat mbas lufte, i kemi mush me uj në Selanik, cisternat me uj me vagona, edhe i kemi siel në kek, edhe i kemi zbraz natën, e kemi shkru si naftë. E di pse i besoj Baci Adem kësaj, sepse nuk dija këtë dëgju një aferë që e kam thonë në misionet e mija, në përburgjët e Kosovës, kanë qu uj natën, nora dëtë natës, kanë qu cisternat me uj e i kanë shkru me naftë. Në me thonë, kur din këta njëriv që ta vjedh një filxhan, a i ta vjedh krejt shpina, është kështu apo jo? Këta që kanë ditë me qu burgjëv natën, uj, ven naftë, këta i kanë pru edhe cisternat në përkek. Po këthejemi tek burgu i parë, sa vite ke qëndru edhe kur je liru prej burgut? 3 vjetë kam qëndru. Burgun e kam bërë në atë kazamatën e së Sremska Mitrovitës. A i ka qenë një burg i trashiguar nga Austro-Hungaria. Një burg solid. Edhe aty në atë kohë ka qenë një burg si maj miri pe këtyne burgjeve tjera. Se këtë tjera kanë qenë ferë. Edhe unë kam pas fatë që kam rënë burg, jo para 57-ës, po mas 57-ës, me 58, me 59 kam shkuar në Kapedom. Edhe kur kam shkuar atje, i kam gjetë njerëzit me durë, krejt me plagë, me varë. Që ka e kini për këtu? Thotë, o, pej tullave, o, Baci Adem, kemi ngarkua, që karkua tulla, pjek tulla, baj tulla, ne, por se pjetë, edhe që në u kanë hangër durë, por se pjetë. Unë shkova atërë kur kishë marua e punë e tullave, ishin marua krejt ato që ka kanë menduar ata të maruan, edhe shkova në atë kohën kur qashtja e bukës edhe e uris atje nuk ishte, nuk shtrohej ma. A kam dejtur me njerës të në atë burg, të cilët me tregonin se i kishin 200 gram bukë kolomboqe, me fasule, i thonin fasule dhe se fasule se gjesh e kërkun. Edhe vdekjet bëshin kërvi nga punë të rënda edhe nga ushqimi dot. Unë arrita, dëmonë, ka lëje 57-a, 58-a, ishte normalizuar puna. Edhe ne që s'punonim e kishim 10 kg puk, ata që punonim e kishim bukën 600 gram, edhe gjela këto sen, me të vërtet, aty në qëqin vend mishit, në qëqin lkura derit, që unë i kom hangër një vit i kom hangër lkura të derit, pa ditë se qëfar paha, se isha një zëllim, nuk të isha të shuj, pa isha që diqka si butë, si kështu, anë e këti pa, nuk më shkon të mene që mund të hatë lkura derit, me. Dhe kur dola prej zëllimit edhe u futa në dhomën e përbasht, po i pysë ata shqiptarët që ishin aty, ta shqenbe që to, tha Aspetina, jo, vala. Tha Hatha, ka qenë një farfari asani një burë, shumë i mirë për e ka qenë një kutë. A ka qenë një denuar për ato vepra të 25. Tha, ha një herë Adem, tha mazë i ka qenë. Ja, ishte një Adem, djallë shumë i mirë për e nësë Gjilanit. Tha, jo, gjallë që tha kalëzoj, tha. Kalëzoj, tha se këj nuk ka nge me bo burë kësa ti që ke bo burë këtu. Këj shkon për 2 vjetë, për 1 vjetë shkon në shpi, e le ta di që ka hongre që apohan. Tha o Adem, tha këtoj lkura të thijut. Ma bre, smuta me hongre, që i ta lash. Ishte një fabrik, Mitros, e kishte emnin në Sremska Mitrovic, të cilën e kishin ndërtuar anglezët, dhe prodhimet e derave të përpunuar, të mishit derit, konzervoheshin
edhe eksportoheshin në Angli. Kurse derat që i ripnin ato lkurt, neve na e binin nëmën të mishit, na binin me arka ato lkura, që ne i hanim nëmën të mishit. Po në Stara Gradishka, ku kom qenë burgun e fundit, aty ka qenë në Makec, aty të bishin kom të pulave, jo ka qikt, po kom të pulave, kokat e pulave i qitëshin, edhe nëmën të mishit vishin në pjot. Edhe mozi. Do më thonë, ka zi e mazi. Gjatë kohës të hetuesis, sot kanë mojtë në hetuesi, para se me dënu herën e parë? Po, shiko një... Tash, jam burgos me 19 nëndorë. Nëndorë, dhjetorë, janarë, shkurtë, mars, do më thonë një 5 muaj, po pjenë. Se në mars të 59-shit, kam dalë para gjyqe. Në këtë kohë ju kanë keq trajtu fizikisht ose psikikisht do mos do? Shiko, psikikisht aty vetë burgu është trajtim më keq, po kanë trajtuar me ftofsi edhe një shapull të madhe më ka pas donaj, mi ka pas ty edhe syzat aj, mom që Loçanovici. Po kanë majtë në qëlijat ftofta, vetëm se të rënë patoll, edhe duhet të shetisja deri sa u lodhesha, e pas taj mëshonin komë të bishan në ato drosat, po kur më dilë të gjumë, dridhesha si thupra. Pas taj prap fillon në ato shetitjet, me ftosi të më kanë munduar, po kështu të më rehen, kështu përveç asaj shapullë që mi ka thyrë syzë ataj, tjetër nuk më kanë bo. Po, edhe s'kanë pas pëse, sepse unë nuk shisha kur qo, qka me ndeshe i thësha. Pjeto, qito e kini bolë, për qito anë e kini bolë. Pjeto edhe, s'kishin qka. Në atë ko akuzat tua ndaj regjimit kanë qenë ma shumë të drejtu me kundër shpërngulljes shqiptarve, flamurit, cilat kanë qenë kërkesat asoj kohë? Gjitha ato padresi, ka qenë shpërngullja, ka qenë rahja e stupci i 55-56. Gjoja për mbledhjen e armëve, ajo është bërë me qëllim që ti friksoj shqiptarët se kishin dëshirë që edhe fshatrat të shpërngullin. Se nga qytetet më rritën bukur shumë të shpërngullin, po metën fshatrat. E tash qëllimi tyre ishte që ti friksoj fshatarët që ata të fillon të shpërngullish. Pra nda edhe krisi stupci, edhe aty tash... 100 e sa njerës në format nërishme ose kanë vdek nga rahjet e tyre, i kanë rahjet, i kanë qitë në borë, i kanë lonë, kanë avulluar njerës si kur pullat, kur i përvlojnë, ose u kanë metë në dorë, kanë vdek. Disa, 10-11 kanë bo vetë vrasje. Se ka thonë, shko të shpia, nesër me pru pushkën. O, s'kom pushkë, bërë në kënej, shko, edhe bjerë pushkën, mështë të brishë, kemë me të bo mazi nesër se sëtë. Edhe njerës që do mund qaq një terror që se ma me në kush. Donin pastaj të imbyllin shkollat e mesme me pretest se në zonësit duhet përgatitën për gjuhën sërbishtë anë e kneje, ju pengon kjo në që ose i bojnë shkollat në gjuhë Shqipe, edhe prandaj edhe duhet t'i nalim shkollat e mesme në gjuhën amtare, vetëm të djeqarën. Këte ma ka pas të reguar indjeri historiani ju i njohëtën, që ndiqë, që edhe atë e shkarkuhën e bankështu, edhe më patë thonë që i adem të diqka duhet pojnë. Alihadri? Alihadri. Edhe unë e kisha këtë informatë edhe ja u qita para gjyqiu, u të meru në ta, sepse kjo kishte qenë një punë e mësheft. Aliju ka pas kontakte me Fadil Hoxhën, edhe Fadili e ka informuar se qa pozijet e tek pozijet, kështu që ata u të meru në kur ja u thashu në këtë punë. Sepse me ndonin që kjo punë hala nuk ishte marë vendimi, po të mëzije, përzije puna. Edhe pas të edhe për shpërngullje, edhe për rajje, edhe për, do më thonë, në gjdo pikë pamje, shqiptarët kanë qenë diskriminuar. Edhe me punë, edhe me poste, edhe partinë ndorë sërbet, policinë ndorë sërbet, administratën ndorë sërbet, do më thonë në atë kohë, vetëm pasi që ramë në burgë ne me 64-shin, kër u bo ajo e levizjes për bashkimin e shqiptarve.
që i denuan në Burgosën 350 për një herë dhe u denuan me qindra. Vetëm pas asaj, këta filluan që e pasë se shkoj punë a thellë, filluan atërë të nërojnë e prunë, e hoqën Serbin e prunë Shqiptarin, në politike, në poste, në këto punë tjera, filluan dhe mëllë se një farë Nikoli që e ka pasë botuar një farë broshure për Kosovën, edhe aty ishin shifrat, sa e në Shqiptarë në punë, sa e në Serbë në punë, sa e në polici kështu, sa e në këtu, sa e në parti këtu, këtu. Kështu që atë programin që i kam pashkruar në atëherë, krejtë shënimet i kam pasmarë zyrtarët, tati Nikoliqit, gazetarët, kështu që s'ka pasë kur farë falsifikati, edhe kur i kanë po, këta i në të meru ato shifra kur i kanë po. Edhe filluën atëherë, masi që nga denuan neve, filluën me njëherë t'i bëjnë ato ndryshime, edhe filluën edhe të mundoheshin me dolëshime që u a bënë shqiptarëve t'i merin me të mire tjere. Deri në 74-shin kur u bënë ndryshimi i kësaj kushtetute, jenë shërbyë me këso amandamente, me këso hjeshime, me këso lakirovka, me këso gjyrosje tjera, edhe pse ato dëri dikun e zbut në situatën, po nuk e zhjithin problemin. Ju keni dalë nga Burgu, ka qenë një farloj presjoni nda jush mjushti me ikë, Udba ka tentu mjë detyru që ju me u arratis jashtë. Kjo ka ndodhë në Burgosin e tretë. Po, du të them një shembul, ju e kini një mik i ndjeri që a i ka vdek në Stokholm Aligashin, edhe më ka të regu Baciali, që kur është përngull, kur ka ikë për Turqi, të ka thonë, hajde bre Adem, se s'po jetohet këtu. Ti ke thonë, Ali, unë nuk vi, nuk e lëshoj Kosovën. Edhe, dhe gjatë krejtë kohës, dhe me thonë momentet matë dhemshme tjetës ti ka qenë i Alamet Burri, këtë lafë në Isitri që ishim në Stokholm, këte, kur ishe ti në Burg, thoshte, më ka thonë Adem Demo që unë nuk vi dhe unë që e shkretnova jetën, sa ishte ikë në Turqi, prej Turqi e pas taj në Stokholm. Lagjës ti me kam posë. E, ka qenë komshiu jetë? Po, komshiu jetë, ka qenë, djali mirë ka qenë, po. Dhe me thonë të kanë bo presion për me ikë? Kanë bërë pjesën këtë poplet për të ikë, po. Për të shpërngur për Turqi, se ka qenë politikë, e formuar, e formuluar, e trashiguar për Vest Subrilovicit, edhe e përshtatur kushteve, rrethonave konkrete, si shdin të Udba, si shdin i Qetnik, me i detyruar shqiptarë që të shpërngurëshin. Po mua më ka ndodhë kur para Burgosjes 3, me 6, 8, 75, më ka rarë dikush dhe më ka do shiko, e ke porosin që do të Burgosin, je zbulue, edhe ikë. Ta shja, a unë me ikë siku, edhe dje s'past Recep Daldurit, Recep Ukës, Drenicës, i pa të thonë, rejtë qështu, qështu. Tha, po, atë dembre, ikë bre se bon u botë tjepër për me këto burgja në këni. Tha, shori, unë po tutë nga që sëmë Burgosin, se atër kishin filluar me 12 maj, 75, s'par i herë e kanë Burgos, dhe më të parin e kanë Burgos Skender Kastratin. Edhe e formuan grupin e 19-qit. I 19-qit kisha qenë unë. E u thashore, pan Burgos mu nuk bëhët for të taraviki u farpune. A men Burgos mu bëhët tamon. Qatë herë bëhët tamon që shtuat. Edhe për fatë, u qurë edhe në Burgosin. E u bëhë mirë. Edhe unë thashë, ja, si ike, nuk ike. Po i e zbuluar, nuk ike. Shri që ka ndohet, ashtë. Ditën që nga qitën para gjyqit, nga kanë denuar fqi me Burgun, ka qenë një salë dhe sindikatave. Atë salën e sindikatave, pej Burgu drejt e në salë, shkonin pa pas nevoj me dalën e për qytete më nabajte, anë e këni përshbjet. Ishte një farajku, a ishte Udbash, i cili im e mbyrë qytë e kretë, si po shkon puna e denimit, e zhvillimit, gjukimit e tjera, tjera. A i mdoli se mi lidhën durët, kishte pasra borë. 6 muaj nuk më kanë lënë me dalë për jashtë afare. Kom najtë në dhomën gjysë të ertë, edhe kur dola për me njëherë, e hupa ekvilibrin, edhe kishte pasra borë e ngricë, edhe rëshita edhe urzova. Erdhën a i milicim qoj, dhe janë isa me jetën. A i më priti për para se me hyjë atje në të farë. Ndërtese, tha pa, Demashi, pa reqe në ti e da bezhish, shto nisi bezhal. Të kemi thonë që të ikësh, pëse s'ke ikur?
thash ja unë nuk iku. E tha, mos e sik, tha, ki me hongër tash ti. 15 vjetësh. Jo dhe hongra 15 vjetësh, po unë ishe knoqën, sepse qëllimi im ishte ta bëja tarabi, kur na denuën neve, zdo njeri pe nesh e kishte ka një policë mrapa. Do një ta banin, se kur jemi të rezikshëm ne, grupi 19. Grupi 19-ve, s'kishte emën, s'kishte asë organizatë, s'kishte vëshën se ishte krijuar grupi me urdhën e Bakariqit, kishte shkuar urdhën e për gjitha republikat, edhe në dy krajinat, që krejt njerëzit që jenë të rezikshëm, që mund të na rezikojnë, të eliminohen nga scena politike. Në këtë bazë, na burgosën neve 19. Që këshin qenë në përburgje për para, që këshin konsideruar që jenë të pa përmjësushëm, jenë të rezikshëm, na këshin të gjenë neve 19. Kjo ishte e vërteta e madhe. Vetëm Slovenia kishë pas refuzuar. Dhe t'ja, na njerëz pa fajshëm nuk burgosim. Këta tjetë krejt kanë burgos njerëz pa fajshëm. Kur jëmë takuar me disa pej Kroacisë, Tha, o, adem, tha, deshtën më shkatru, ka qenë një farë Nikola Kutleshis Bjader, një burë që kishte qenë në për Golio Toke, në për kishte kaluar 12 vjetë burë që kishte bërë, edhe këtu i majti 8 vjetë, ditën që i mushi 20 vjetë burë, e lëshurë. Ka burë, tha, s'ma ta qare pa pranu, tha, se dhe mysën. Kështu që, dhe më honë, kanë bërë burë preventiv, që të nëllë, edhe pse unë ju thash aty në atë varë, edhe së më lanë në atë fjallin përfundimtarë që u a japin, së më lanë as me folë, me nëzivë, folë atë dhe fjallë, thash prapë gruni dhe të botë në Kosovë, dhe këtë e kini nuk mund nëllë ju kur që heqë kështu, edhe nuk këmë bo faj, po jëm që Kosovë ashtë lirohet e të bashkohet me Shqiprina, ne këne, po Shqipit. Edhe mi dhanë 15 vjetë, një farë durmi shkoqinaj. Gjukacë. A ishte gjukacë. Edhe kur mi dhanë 15 vjetë, më ozër 15 godina, unë e busqesha, po licim pa. Po ma bënë, shtu se smesh, pse qesh? Sa është kalëzaj kur ti i mrena. Edhe kur hy mrena, unë harrova që e kisha thonë. Aj, pe mandire që i tha edhe, i, tha shka i. Tha, pse qesh e tha, më tha që i dhe të më kalëzash. E, tha, qesh e tha se ju jeni ka punoni ato që ka po dëshiroju. Ju jeni ka punoni për neve. Po që ishme dhe ma që jemi ka punoj për ty që një herë 3 vjetë, një herë 10 vjetë, tash 15 vjetë, që ishme për ty për ta marim jetë të i përdu për ty. Ta shosë të tri, qëllimi im edhe qëllimi i levizjes ton edhe i përpjekjeve tona për shlirim është që të bohët të ravikje punë, që bohët atë pysë, pse u denuën mërë këta njështë? Nuk denuot njeri për 15 vjetë kotë. Ashtë ata do të pysin, avram dikona, mbytëm dikona, kalëm diçka, fodëm diçka. Kini qare pa thonë jo valla për politikë. A, dhe më thonë politika s'ko kanë regullë, që është po thonë jo që i këni mirë me shqiptare me anë i këni përshmjetë. Thashe, kur t'i këthejnë, thashe, bota reflektorat ka ju. Thashe, njëherë si kanë, thashe, për ju besojnë. Atëherë, thashe, kanë që ka të shojnë. Kjo është qëllimi. A besonë, Milajnë, uzbe policë. Ishte një policë që dërën e përplaste, kër e mylte, Plas, dis, që aty. Uzbe polici, e tha nonën, tha takojsh, a tha, politike në rëzikshme këti. Edhe s'ma përplasi ma derën. E pësheri ka dole, edhe shkoj. Kur mos ma ka përplasi a derën? Vinte kër e dërzon të detyre në ora 12 natës, për mja vu edhe drynin ati shullit, mëra pa derës, E qëllë të derë dhe të ndema që a ke nevoj për uja, për medalë nevojtore. Ne kishim regullën kur dirëshim e shkonim, si shte ajo. Ja, kur i herë se kam shvizuar këtë farë mundësie, po të them që aj e në rëjë qëndrimin daj me. Se e kuptoj, aj e kuptoj se me dëvërtet jenë ka gabojnë, po kush e pyste atë? Aj ishte një shraf i vogël në të farë makinerin, shkatëruse e vrastare që e kishin që të nikë të ndore dhe punë e shkote rrugës vetë. Atë ditë në akademin për Shaban Shalën, në qoftë se të kujtohet të laj ka qenë i burgosur politik, ka qenë mik yti edhe imi, e thash një diçka në akademi se ka qenë udbeja shqiptaro-serbe.
Shpesher ne po thejmë e veç udba serbe, pjavlon dhe qysh fojet, menej me serb, rafsh, në ditë e në natë fulin veç që fajtur janë shqiptarët, menej me shqiptarë thujnë fajtur janë veç serbë. A je dashamiri kësoj teorie, apo je dashamiri asoj teorisë faktike që edhe ne i kena bo argat ko gjatë malë Serbisë? Shiko. Në pjesë. Duhet jemi objektiv. Zakonisht, në policinë e anëmikut, rallë ka njerës që jenë të vedishëm edhe hynë në shërbim të anëmikut. Do me thonë, shumica për tyne jenë do që me vedije nuk jenë bashkë në regullë. Edhe atëherë ka qenë kryesisht kështu situata, me pak përjashtime. Ata njerës, asë nuk kanë pas nge, me menduë që aj sistem në i herë dë shkatërot e dë shpatelot. Ata kanë qenë 1000% bindu që kësa Jugoslavije s'ka kush ka i bënë edhe rëna bre vla, ka ja nonën, ka të kanë këta që bëjë. Po t'jesh i bindur që në të kohëra, të fështira, kur jenë zjedhë, që themi ne me kakall jenë zjedhë ata që shkojnë në polici, e si do mos ata që kanë me pas punë me të burgosër me tjetë. Në po flasë për pjesën e udbës, jo të policisë. Po edhe të udbës, se edhe ata kanë pas kontakt me neve. Po. Jënë zjedhë edhe besë që edhe në mes tyne ka pas njerës që... Njerës njerë. Nëse e ka bo halakatjen edhe e ka pas mundësin, e ka bo shkeleshko. Nëse të ka pas në dorë, si hetus, ka pas autorizime edhe me të re, edhe me të bo krejtë që ka ka deshtë, nuk t'i ka po. Ka ndodh me 64-shin, një jetë usimi pejpeje, e filloja jetimin edhe, po thot adem, folle mira jote me kalzua një këtë shune, s'kom që ka flasme, asë se kom menë me folle. Edhe, bërë një tri herë, katër herë, kur gjo, edhe, e nëroj Sveto Bogdanovic, shef i qarkut të udbës për Prishtinë, për Bresianë, për tjetër. Ai u bo hetusim, duke menduar se ky nuk e bëri punën si duhet, e tash ai do ta bëjë si duhet. As ky s'pat sukses, as ky s'mujti me Prishtinë me folë. Edhe duhet të them që edhe në mes tyre ka pas, kemi pas për shembull në Stara Gradiška, kem pas dy policë, e kem pas njërin tjetër në Sremska Mitrovicë, kem pasën Pozharevcë, policë që kanë qenë me ne. Edhe, po ta mërmenjë që edhe ne i kemi rujtë, se gabimi më i madhë është në qovë se ti fillon me lavdu, avala me të skishe i shkrimi, jera në i këpër zbjetë, pa i ranë vesh në i shpijuni nuk jetë. Kështu që ne ishim me përvojë edhe dishim të rujmë, edhe jënë treguar. Edhe në mesut bashkëve të jesh i bindur që ka pas njerë që jo vetëm që ju kemi dhimët, po edhe që nuk i kanë përdor ato, po ka pas edhe që asit shmendun, jënë dë gjallë hala, që kanë përdor dhunë, sërbë kanë shikuar, ata i kanë ra shqiptarët, edhe i kanë ra për vdekje. Të tjilët për shemëll e kanë ra për vdekje me Tushkasniqin, të tjilët ja kanë shkatrua shnetin për gjithmonë Skender Kastratit e shumë disa tjerve. Ndo këtë halajën gjallë ata, parut bashkë, që i kanë bërë ato të zezë. Ramadan Shalën e kanë rej keqë. Ramadan Shalën, ato e mitën. Kanë tërturu më një shumë barbare, sidomos në arrestimin e fundit të 86, kërë arrestu grupi Femila Drovcit e këta. Në që se mundesh me ma thonë mënyrë telegrafike, në për cilat burgje i ke mojt 28 vjetë burgje dhe cili ka qenë për ty burgu ma i keqë? Keqë ka qenë burgu i Stara Gradiškës, a i ka qenë ferë, burgë ferë. Edhe klimatikisht, edhe mrena organizativisht. Sa vjetë këtë qëndru në Stara Gradiška? Aty kom qëndru e une 14 vjetë. 14 vjetë mi lajim në një dhomë, kur pa e nërru Romën, pa nevojtore, me njerë Mohabetit, një të neqe, minimum
20 kriminella njoftën, që ishin orë për 10 herët, 15 herën e përbuqje, në përani, në përshpjit, 14 vjetë, dera e heki, dy par grilla, dera mylli në ora 8, edhe s'kishte ma tapet dera, që ose ka në i smutë në rria, i vdiste, kush zvinë të mja qe dera, e sa pa. Do më në këto kushte, e këm majtë burgu. Mirë po, me që e disha pse jam në burgu, e si jam në burgu, atëherë ai burgu shëndëroj në vend punës. Që si vend punës, më ka dhënë një vend punës shtirë, po të duhet me punua. Qëka me punua? Me nëjtë tu, me që në rukë tu. Vini shpesherë, thëshin qëko, bëjë një kërkes me t'i ullë vjetë, thësha ja. Kush jo mune me bo kërkes? Kërkes bën qaj që është superior. Po na me të lëshue? Po si një budalio, si një tranua, ju me më shumë mund? E këthe ishin krytë shkaqë. Kështu që burgu i Staragadishër ka qenë kulmi në atë kohë. Të më thonë, se dikur në kohën e IB, si për i thonë, që ata që i denonin gjoja për shqiptartë, të gjitha ta shqiptarë që kanë qenë patriotë, në atë kohë, me 28 që të më thonë, i kanë denuar për IB pa pas lidhe me IB. Se ishte një farë bëroja informative e këtyre partive që ishte në Pragë, edhe IB-ista jo thënë këtyre. Shqiptarët i kanë denuar për IB, jo për kështu, dhe mund krejtë ata që i kanë qenë gjatë luftës, e një farë Omer Qerkezje, e shumë disa tjerë, Migja i kësaj Flora Brovinës, edhe ai ka qenë në Goljoto, kanë qenë shumë të tjerë që kanë vdekë nga dezenteria, nga uria, nga tërturat, nga kështu, me qindra. Askun se ka ditë familja tyre ku janë. Letrat ju kanë shku në Beograd, prej Beogradit kanë shku në Goljoto. E njëta gjë ka qenë për të tilt edhe që kanë qenë në Staragadishka. Se ka qenë qaj Nikola Kutleshish Bjate që po ta përmeni atë Kroatin, a i ka qenë në Burg edhe në Staragadishka edhe në Goljotok. Familje s'kan ditë ku janë, s'kan pas kontakt me familje. Letrat, Beograd, aty përgjegja prapë, shkon Beograd, censurov, shkon prapë. Dhe më dhonë, ka qenë një terror i paparë që bota s'kan ditë prapë. Sepse bota ishte interesuar të arunte një Jugoslavi e cila mori rolin e kompromitimit të ides komuniste. Të ndëruar të leshikus dhe gjuat refimin ekskluziv të Adem Demasit mbi jetën e ti në përburgjet e ish Jugoslavis, si dhe veprimtarin e ti para, gjatë dhe mbas luftes. Të martën e ardhshme do të ndisni pjesën e dytë të rrëfimit ose bashk bisedimit me Adem Demaçin. Deri të martën, natën e mirë, kudo shqiptar që na ndisni përmes valve të radio-televizionit Kosovës, sidomos ju të dashur mergëntar. Natën e mirë.